Lëvizja islamike e Uzbekistanit ka marrë përsipër përgjegjësinë për sulmin e kësaj jave në aeroportin e Karaçit në Pakistan. Kjo lëvizje ka thënë se 10 luftëtarë të saj janë bërë martir gjatë sulmit, i cili ka vrarë 27 persona. Operacioni i martirizimit është kryer në shenjë hakmarrje për bombardimet e ushtrisë pakistaneze, thuhet në deklaratë. Lëvizja islamike e Uzbekistanit, e cila është aktive në Afganistan dhe në Pakistan, është listuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit si organizatë terroriste. Gjatë së hënës, një grup prej 12 personash kanë mësyrë një terminal të aeroportit të Karaçit, kryeqyteti ekonomik i Pakistanit. Në përleshin me armë zjarri me rojet e sigurisë mbetën të vrarë 27 persona, me së cilve rojet pakistaneze, civil dhe 10 atentatorët. Pas disa orësh sulmi në aeroport përfundoi dhe të gjithë anëtarët e komandës terroriste u vranë. Nga ana tjetër, një zëdhënës i talebanëve pakistanez ka thënë se sulmi ka qenë operacion i përbashkët i tyre dhe i lëvizjes islamike të Uzbekistanit.